Mirë, do doja që të flisë një pak të një eksola edhe për, për të komentuar sa do pak deklaratat e djeshme të Arbena Ametaj. Ishtë ministrit Arbena Ametaj, kjo është dalja e pare të i publike të pak të në përbalja e ti sepse vazhdimisht gjatë ditës gjatë mbrëmes së djeshme e ka shpreu një gjithë të tilë, duat të flasë qytetarëve, duat dua të më dëgjojnë qytetarët. Pra, hera e parë, që, që kur ndaj Zotit Ahmetaj, nisi jetimi për qështjën e inceneratorve. Filimisht, si mund të përkthehet, le thimi, deklarata e ti për Zotin, për, për, për Kure Ministri Rama, i cili po në të njëtën studio, në opinion, kishte folur për Arben Ahmetajnë. Po, mund, mund, flas, mund të themi që ka njësur një përplasje e drejt për drejt me sëtyre? Uh, në fjidhim do doja të përgjigjisha edhe asaj që Zoti Ametaj uh, deklarojë dje se do në të tifliste qytetarve dhe unë kam tjekur me shumë vëmëndje të gjithë intervistën. Nuk me ndojë se në 2022-shin apo 2023-shin që ne jemi uh, nuk ka forma të ndryshme komunikimi për të komunikuar qytetarve dhe për të gjithë rrugën e komunikimit edhe nëse jo në një media të caktuar, të formave të ndryshme televizion shtypi shkruar, ka forma elektronike për të përgjigjur pasi edhe kote e fundit janë këthyër edhe në trend konferencat online për mes logarive në Facebook. Kështë që nuk e ka bërë, Zotja Mehetaj. Nuk e ka bërë, nuk ka zgjedur për të përgjigjur asaj pa. që tha Zotja Metaj. Ndërko, do doja të thoja Bruna se që në momentin që Zotja Metaj u zhvesh nga detyrat politike që mbante uh -huh. në qeveri, filimisht, ka qënë shumë i tërhequr në daljet e ti publike dhe mbrëm ka qënë daljet e ti e parë në emisionin Opinion. Zoti Ametaj u tërhoqë në momentin kur Zoti Rama e shkarkoj nga detyra e zëvëndës Kryeministrit, pak muaj më vonë, po ashtu e shkarkoji edhe nga detyra që mbante, një post politik në partinë socialiste, duhet tënë ka qenë drejtues politik i qarku të vlorës, dhe aktualisht a i është vetëm deputet i uh, partinë socialiste. Uh, në, pra, në parlament nuk ka asë një detyr tjetër, edhe në seancat plenare, Zotë Jameta është tuaj i tërhequr në qëndrimet... Nuk kam bajtur të... dërda tani asë një fjalim? Jo, fjallim? kam bajtur fjalime, mm -hmm. por kanë qëmë fjalime më të pakta, ka i qënë më i rezervuar dhe... Por është i pranishëm në gjithë seancë? është i pranishëm, tuaj se në gjithë seancë është i pranishëm, por është më i qetë, qëndro në vëndin e ti, nuk ka shumë dalje dhe fjalë, pa dushim që ka patur fjalë foltore në kuvendit, por duhet të nëse është vënë re edhe qëtësia e ti mm -hmm. duhet të në parlament. Uh, Sa takon në deklaratës që oh. uh, tha për kërëministri Rama, do të, do të metet me mjaftë interesë të cili do tjetë qëndrimi këte e tute i kërëministrit Rama, pasi i duke se kishtë pak... Të bëj kërëministri dhe jo gjyshtarin, në ndërë të tjera. Të bëj kërëministri oh. dhe jo gjyshtarin, oh. uh, pasi i uh, duke se uh, kishtë një mlef, nëse mund të shprehemi këshun da i kërëministrit, ndoshta uh, nuk mund të them fjallën e fundit, fjallën e parë, tha uh, uh, Zoti Ameta, i ndaj uh, mbetet për të parë dhe qëndrimi i Zotit Rama pas kësaj deklarate. Uh, duhet thënë se të pak të në uh, deritani, uh, Zoti Ameta i ka vetëm postin e deputetit të Parti Socialiste. Uh, Unë po shikoja pak minuta më herët edhe lo logarinë e ti në rjetet sociale dhe nuk shonjë aktivizim në strukturat Parti Socialiste i qoftë në kryë qytet, apo në qytetet të tira, sajtë akon... Në Parti Socialiste në Seli, shkonë Arben Ametaj, sajtë akon... Zotja Ametaj nuk ka ndonjë një post në Parti mm -hmm. Socialiste dhe drejt për së drejti nuk ka lidhje... A se kërësia kuvendit? Te kërësia kuvendit është i pranishëm për shkak sepse a është deputet dhe është pjes edhe është antar i komisioneve parlamentare. Po mm -hmm. i Komisionit e Ekonomisë Mosgaboj dhe sigurisht që puna e ti e përdiqë lidhet me pranin e ti në, komisio, në kresin e kuvendin, ndërsa sajt akon në parti socialiste drejt për drejt nuk ka një post të një sekretariati apo një post tjetër. Dhe Zoti Ametaj, si që pëtoja pak më parë, po shikoja edhe logarin e ti në rjetet sociale dhe po vijan se ka një munges të pranisë të ti ndoshta në strukturat e Parti Socialiste për zgjedhjet lokale të, të 4 mbëdjet majt, ndryshe nga deputetet tjerë të cilët kanë njësur edhe fushatën sa i takon zgjedhjeve të 4 mbëdjet majt, duke mbështetur kandidat të ndryshëm të Parti Socialiste të cilët publikisht kanë marë mbështetjen e Kriministri Rama, kanë vërë rej që në rjetin e ti social Facebook apo në rjetet e tjera sociale nuk ka që një pranishëm duke ndarë fotografi apo pjesmarit të ti në mbledhje me strukturat e Parti Socialiste. Ndoshta edhe mund të këtë kryer, por të paktën të në sajta postimeve, nuk ka bërë një gjithë të tjilë, pra shihet se... Me ndoshta... gjithë të këmbetet për të pare, kësjola